Besi konfirmon ndarjen, Xhensila bën lëmsh rrjetin. Xhensila dhe Besi tashmë kanë zyrtarizuar ndarjen e tyre. Lajmi ka qenë kryefjala së fundmi në mediat roz, kjo pasi dyshja ishte një nga çiftet më simpatik dhe shpesh në postimet e tyre në rrjetet sociale shihnim një panoramë të lumtur familjare bashkë me vajzën e tyre Aikën dhe djalin Amen. Disa media raportojnë se dyshja ka nisur edhe procesin e divorcit dhe duket se po mbylli një kapitull në jetën e tyre. Megjithatë, për hir të fëmijëve, situata mes çiftit në sytë ndjekëse apo publiku do të duket kaotike, ashtu si edhe një veprim i fundit i Xhensilës që nxit spekulime për një ribashkim dhe se ndarja mund të jetë thjesht një fasadë për vëmendje. Ajo ka bërë like disa komenteve që janë bërë në klipin e këngës së saj më të fundit ku fansat kërkojnë rikthim me Besin.